Muret mund ishin kartonxhes, mund ishin xham, mund ishin simorak, si mund ishin shumë të lehta. S'ka në si loj lidhje, po struktura është, oke, okay. Si t'ja shpjegosh, mos ankthose ku shohi mure. Po, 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 je regarde les grands palais comme ça. Et je dis que c'est une perspective de regard. C'est leur vie, quoi. Non, non, mais ils pensent que ceux qui regardent comme ça, c'est suffisant. C'est dangereux. Ça veut dire c'est fini et il faut la barre. Tu vois? Et il faut expliquer que non, ce n'est pas toujours le cas. Il y a des cas où la structure, c'est La structure n'est pas endommagée, yeah. Ouais. Mais ça c'est ce qu'on va trouver. Voilà, c'est pour ça. Je te pique un gars qui canne, qui a quelqu'un de l'astuce de ce tour. Colon, là, tu me dis à toi. Il y a un chute, on va te porter. Normalement, il y a un chute qui marche, il y a tout une autre. Attention, structure. Struktura nga një anë është elastike, sepse është për atë punë, duhet lëvizje, është bërë për lëviz. Se ndryshe po tjetë shu, mund të putët. Struktura duhet lëvizje, dhe gjatë lëvizjes muret janë në presion. Repin palatet për tokë një Japoni, dhe është tjo, dhe bje madhe, jo është. Vim për tokë një Japoni, palatet ku janë tërmet dhe të gashme, dhe që saj s'ke që bëmë. Po edhe që ka rëndësi këtu është që për këtë tërmet që ishte shumë i rëndë, struktura në përgjithësi kanë mbajtur. Kjo është gjë që do të kuptoj njerëzit. Shiva ti. Shiva janë klasaritur, vetëm një pjesë në struktur. Është shkëpur shumë i rëndë. Shiva janë klasaritur, është shkëpur. Duhet shkëpur të muri, nga struktura, po struktura s'ka që duhet. Po prandaj unë kërkova të vinë nga gjithë bota, se e dija shumë mirë që asë të bëdë latë besoj njëri Shqipë, edhe kjo ka dhe arsyet e veta, që janë të mirë kuptushme, kështu që në marë dopjo vullë të punë, edhe vullën e Shqiptarëve, edhe vullën e standardet bashkinë evropian të rrezikshmërisë dhe të sigurisë. Jo, mande. Okej. Okay. Përsa po, në i tullë mund bjeri është rrezik, ma dhe. Pa, shumë rrezik. Kjo është ideja. Se mund bjeri të rmeta dhe ta shkëpushet. Mirë. Mirë. Kam një. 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 Pa të bukur atë e një ka shumë atë të të bëtë një të morët të... Në do mund bjeri është. Bo? Bu, u travejë i si e dhe këta? Ti në sa në travejë. Sa va... Mund do kushto? Në të Oui, que le bâtiment qu'on avait Bon, bon travail. Merci beaucoup. Hein. Merci. Merci beaucoup. Merci. Au revoir. Il y a tout un jour sur le Vitoriano. Il y a tout un jour sur le Vitoriano. Il y a tout un jour sur le Vitoriano. Il y a tout un jour sur le Vitoriano. Il y a tout un jour sur le Po, tani nuk e kemi parlatë të tjera, po kemi një të tjera, në ata të tjera. Po, dojmë një të tjera. Janë bërë dhe balajë në të balajë? Po, janë bërë dhe balajë. Ata o do t'i regulojnë si mba standardeve që do përcaktohen, që dhe muret mos jenë më mure problematike, ose ata pastaj në shkojnë në vënd tjere. Se s'ka asi sens të paguin taksa pagusit, ose në re pastaj se diskutohet njerëzit që janë këtu, që të regulohet ajo që ata duhet e këshimbrë. Në
shiu më shtë. E mujt të tek i era ime, të dhe punë në rria. Êshtë e qarë dhe punë. Êshtë. Janë metrat të kuraturës. Ka dhe një nërë teknike që mund të bërë sa që shtravë. Ta për të kursi e të në punë mundës. Po normal, për normal, të shiti dali kursin për mundës, të në nëzorën për mundës. Gjithë këtë natë. Ka mbërën dhe përvajnë? Po. Jeni banorët tu ju? Po. Lafin e fundit e thonë ekspertët, nuk e them unë, mos bëjmë... Të presim edhe në edhe. Unë si gjithë gjitha. Kryeministër i patë këtu, palatën tjetë këtu në gjitha patë. Që di shofë? Rënohet. Po si e shef ti për shkakun? Jo ta shohësh ti se të kena kërkuar një sistem që të na vish sot edhe që gjurgjë na erdhë i herë. Jemi shumë të kënaqur që na erdhë. Çfarë lidhje ka pallati aty me pallatin tuaj? Jo, s'ka as lidhje se janë komshin gjithë. Nuk ka lidhje në kuptimin e asaj. Nuk ashta thonë që do ka lidhje njëri apo tjetri, edhe e respektoj shumë ardhen tënde këtu dhe shumë faleminderit për ardhen, por e rëndësishme është që ne të kemi ta dim edhe banorët edhe pallatit, se unë jam një administrator i kësaj shkallë këtu, edhe ka qenë një arritje madhe imja që në moment kemi dalë shnoshemi e gjithë nga kjo situatë që doli. Ka majtë struktura dhe arritje... Jo, arritje me dalë deshë zotit edhe struktura që majtë, pa tjetë, normalisht që struktura, por dhe me dim që si do bëndë, deshë atë dim që si do venë e ardhme normalisht që kjo nuk bëndë asë mërëna ditë, asë mërëna nesë, ta do në kohën e vetë normalisht. Si do veprojët, si do veprojët. Edhe do të dimë se si do të veprojët. Edhe nga ana financiare, organizative dhe nga pikpamje kohore, tre gjërat. Êshtë djerë se ajon e gjithë jetës tonë, fati jonë, dikush shumë, dikush pak, a ishë klasifikimi ekspertëve. Problemi është ashi, si do bëhet, baza është financa. Financa, ne jemi zero. Vetëm për me hangër buk jemi. Financa nuk është çështje jote. Do nuk është diçka që ka lidhje me. Po pyesim si do bëhet? Si do bëhet? Financa jote. Si do bëhet? Është ti. E parë duhet marr vula e ekspertëve. Po, okay. Dhe unë kam ditë të punë që po, edhe neve jemi në, mfal, jemi në Vienës. Okay, mfal. Unë kam ditë të punë që me ekspertë shqiptar. Pavarësisht se janë shumë të mirë ekspertët që kemi në këtë institutin ndërtimit, se va punë me erë, asë kush të do besonë. Prandaj, kam kërku që të vinë këtu nga katër anët. Kanë ardhë nga Gjermania, kanë ardhë nga Zvicër, kanë ardhë nga Franca, kanë ardhë nga Amerika. Okay. Erdhën Amerika? Okay. Hungaria, Greqia, të gjithë, që të bëhet më shpejt, sepse në duhen forca, se janë mira godina për të pa, dhe që tjetë me dy vula. Që mos tjetë e tha aji se është... Pa, se do futën kokat? Po, jo, se duhet t'jemi me dy vula që t'jemi të sigurët. Tani, ajo që unë po mundon të shpjegoj gjithkohës, është që një palat nuk vlerësohet nga qa shefti nga jashtë. Ja. Se për shemu, ky duket sigur do bjeri, okay? Merë një tjetër këtë dush. Ai që është duket, më mirë, ai mund të jetë. Ai duket sigurisht është më mirë, po mund mos jetë më mirë se ky. Për aparaturat defektoskopike. Pra ajo që e përcakton që ndryshmërinë nuk janë muret. As ana vizuale. Janë është skeleti. Po. Muret janë lëkura. Po. Ne nuk na marr lëkura në kom. Mund të digjet gjithë lëkura. Skaneri i kolonave. Po. Ajo është kryesorja. Në rregull, pra ti që ke i qartë, ti të flas me ndatë. Okej. Pra muret janë si lëkura. Pa tjetër, kocka ma trupin. Lukura, po trupin nuk e mba lukura. Nuk rëkojmë nga ju që na i regulloni mrena ditës, mrena javës, mrena muajt, edhe qoftë edhe mrena vitit jo. Ne duham një siguri. Po mlemë të amaraj të shumë. Po qa për të bëtë tani? Po unë po të pysë, ju duham të gjithë. Shiko, e vetë një agje që unë zboj dotë, është që të cilë këtu, të rasilë këtu me WhatsApp ose me email nga Zoti që kjo është e sigur, këtë se bëjtë. Ne kena shumë besim të ju, dikaj, edhe dumë tjerit ne... sigur të këtë futemi nesër që ju të nga... Po një sekundë mërë dalinë. Ordo. E para punës i era, gjithë këtë tërmet, palati shumë kom. Jere, e para punës. Kjo është siguria e parje, që gjithë këtë tërmet, po të ishte se ajo strukturë do ishte problematike, do ishte këputën palatit një Japoni. I keni parë një Japoni,
bin tok. Tani japonezët nuk janë si këta që e bën gjithë strukturë, pastaj ja fut murin, shisë ja ka bën murin. Ja ka fut murin, muri duhet të jetë i gjerë sa kolona, normalisht. Ai ka fut. Po në rregull, pra në rregull. Po neve në falë minut, neve që ne e kam bo lokale, por si kanë mura, kolona i kanë heqë këtë, unë kam frikë me nejtë ati rri. I thua ekspertit dëvim sa dëvim. Po ta mërët me rrafë, amon e lutë me rrafë. Ti të thush dy, ti të thush dy. Pa. Aji dy, aji dy, po unë... E në tri, ma ti e thush dhe letë bjerë, punë e madhe, pleqen, s'ka gjë. Nane, baza është financa, nane. Organizimi dhe suportimi me financat. Këtë duham ne dhe të tjerat janë... Mërët tani se unë jam dursak vetë, ku jeni boj ju që zduroni do të mojnë lali. Mirë vlonjatët, po dhe ju e burë... Po, edhe unë dursak jam. Po rri, përta shi. Dursak. Se dhe unë dursak jam. Oke, po edhim... Gjus dursak, se gjus më në kam anaj poshtë. Po ta shi duroni, am pytët. A që po themi? Të që po thua, për mi shpjegoj e këtu. Po ja thash gane... Ja shpjegoj. Nga arri e që të shofim tuk i lajgja jonë, se nuk të kishim par këtu. Edhe unë sot kam kërku mi insistim. Mi insistim kam kërku para gazetarëve që kërkojnë... Do mleta marruja, ba... Ba lena të marrën pyrite marrës. Pra, në rast se këta inxinjerët e huaj që janë, do thonë që kjo nuk kam si shtam pra të tjeti, të merin atje. Unë kërë pasha të thash, kjo zbot, aji i madhi. Qumë Gjermanët atje, Gjerman tani, qatë sjedim, nga të sjedim, këtë sjedim, nga Gjerman. Ata janë që bëjnë këtë punë në Gjermani, që kontrolojnë godinat në Gjermani. Qumë Gjerman, Gjerman tani, jo, struktura është perfekt. Problemi e ka muratura, se ke muratura, ke struktura këta, në përgjithsi 99%, të struktura këta e ka në bota mamë. Ruhen. E ka në bota mamë se ruhen, se din shumë mirë që me struktura nuk luhet. Pastaj ke muret, futja murit, për të kursy ata dhe për të marrë fitu më shumë nga lekët e juja. Kjo është. Për të ngrejt tash i tatë më nënë. Tash i të pushosh ti? Po pushosh ti? Po pushosh ti? A ma në pjullë të më të gjëmë. Gazër, shteti këtu para nesë, që që në erdi e në knajshë si. Për spëngjarë të të kamë në gjështia. Ju s'keni të dhejë. Baba jot. Lëre ta marrim mendimin të plot. Lëre ta marrim mendimin të plot. Sa gjë. Un baba jot. Je pa për të. Unë di që jam plak, po deri në këtë pikë futi. Jo, jo, je pa për të. Pagën shoku jot, po jo baba jot. Unë shkatrova. Je pa për të gjithë. Po e di më e di. Je pa për të. Amon më shpyt amon, amon. Tashi, pra. Mirë më mbledh ta marrë dojta. Ore, dojta dini si marrë kjo punë apo do të mbleni kjo struktura? Pallati, nëse ata thonë që struktura është okay dhe kjo mund të riparohet. Ata më janë përgjësi. Nuk qonë bashkimin Europian këtu njerës dhe së qonë shtetet tjera njerës që të vindja fusin në kota, ata më janë përgjësi. Nga i moment, kush e ka bokte, do thiret, do i vetë projekti për parë, do i thua të ashti muret do t'i bësh si shtemi ne, edhe o boj, ose do i bëjmë ne, po t'i të ikshë burë. Kjo do bërë. Bravo, okay. Edhe i do boj. Vedem o si leni t'hira, ato të veprojnë si që kanë vepru dhe sot t'i fusin një buskuj jo, si që kanë... Jo, tashti, jo, jo, tashti, tashti do t'vej ty unë aty, jo, jo, kërë mraba ati, po, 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 do ju vej ju e t'i rinë nga mraba që t'i bëjnë... Jo, jo, po, po, ne s'marim vesht, ato... O, zemre, ta them në kuptim, po ta them kuptim e mi, hajde me të kjo që ka përkëthy si im, hajde. Njeri t'u përkëthy për mu, si e si duke. Mirë, falende. Dorsak si jam, po në Dorsë bërë, nga 74. Po mi mba? Jam në Itali, kam dhe më ishtë të mërë. Kjo është gjë që do bëjmë, bra. Që qofse struktura është në regull, a i që e ka bo, këtë loj murature, do vi, do t'i japim kushtet, teknike, si bëhet muri të mamë që mos lëvizi më në këshu, edhe... Urdo? Një problem, një shqetësimi madhi banorve, një shqetësimi madhi banorve, është sepse... Një shqetësimi madhi banorve, zoti kryeminist, është sepse disa herë, në nërtukusin, kura... Jo lutëm, në disa herë, në këtë inxinjerin edhe firme në nërtimit që kanë nërtu këtë palat, e kanë kontaktua dhe zotria ka dalë me telefon vjullë dhe nuk u përgjithë. Zotria të një maleni mu të një dhe zotria? Tashri po, po, dhe jam dakord. Ky ishte problemi i banorëve, zoti kryeminist. Ky ishte problemi i banorëve, zoti kryeminist. Si merr me radhë jo mos si. Ti gje vetëm se ku janë, le të fikin. Ora më tregoni gjën jetën tuaj që keni bërë për herë. Më thoni gjë. Përveç asaj që keni bërë në burrat kur kemi nis kalamajt. Ata kemi bërë për herë. Ah, është vërtet do të kemi të fotografi. Po kalamajt që kanë bërë. Nuk kërkojmë specifik. Sa kalamajt keni?
tre kalem. Me i herë e bot? Jo. E para i ka bo me radhe dhe njoni do nëndë muj. Nëndë muj do njoni. Ti... Ti ke bo... Edhe kjo po bo nëndë muj. Kështu që... A bëjmë... A është e vërtet. A për qatë... Si t'ja u shpjegojnë ju? Nuk bëhet me radhe. E para... Shqyqyr Zotit, jeni mirë me shnet. Nuk ka dhamë njërës. Skeni se tjerët i qunë me autokolona në varë. E dyta... Ajde, ju firë për ndërtimin. Ne kemi paguajt sa qimet e kokës. Po pra ja i gjuhë gjithë tje. Po shpun ka kryeminizim me firmin e ndërtimin. Largoqët, largoqët. Se është një kryetar familje, se si komando do të rëtë shpise, jo. Qa do boje i po? Ka kufisë do një largoqët. Largoj që tu. Më në aprish mua bërë. Largoj që tu. Me blivit shpiti shtë atë një të përqinë. Unë largoj. O zotë kriministër, o zotë kriministër, të thashtë dhe herë, jemi të dërumë shumë që të shofim këtu. Bim palatet një Japonia në Amerikë, pregoti buë. Që erë dhe i pe vetë me sytë tuj se qa katastrofë është këtu. Dhe të flasë një të si masë. Gjdo gjo e duroj, më thuj bu qatë dush po provokime këtu së përmë. Më fale, për kjo ajo për bleu? Për ndemë nuk kërënci. Tu të shame e provokime, unë së përnojës. Pik. Ato që ju kanë mësu nga televizori juve, mos i sildhni këtu, shkoni në televizori. Ne jo, jo, po, delë dhe në një... Ne kena... Delë dhe në një drujë shremë. Jemi ke hadhe tonë. Kena që ti veç markinë në kërgjë. Sash që jeti i kështonë, po... Ka të kërgjëllë? Makinë. Shishur si karanë e tu. Ju të kanë gjëllë vetja. Po, shmit, po, shishur zotë. Për ti numra të numra, kanë gjëllë kalamajt. Buri. Po. Buri në kënë regu. Po, po, silën për t Vjera është po... A e ke? Numrojë dhe Vjera, më stojë Vjera, e, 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 numrojë, numrojë. Gjithë fisin e kam mirë, gjithë fisin e kam mirë, po. Zemrën e ke në vend, menjën e ke në vend. Jo, menjën e ka nevojë për psikolog, me thonë dhe e jena shumë trëmëtit. E ke në vend, si palati, në vend është, po ka qa plasaritje, i reparojë për tomë. Kërkojmë dhe i diçka nga palati jonë, zotë i këmë. Kërkojmë palati, kërë këmë palati, rëkëmë të dhe truni jonë. Zotë i këmë njësë. U mërzitë, zë mërzitë. A di në dërtu si që kanë dërtu palatin tonë. Kemi 4 vjetë që kemi ujë aty, nuk ju ka tha ujë në bodrum farë. Filoj me ujë. Filoj mua beti ujë. Ta di shti se që ka bom dërtu si jonë. Ta shti filoj mua beti ujë. Ke kërësoria. Ta shi mund të atëgjojmë se ti quni, ti kjo quni ka honë babën është. Ta shi, po pat mundësi, ta atëgjojë, kur dhe. Mirë, me mos... Dhe tjetësori, si... Qam me nga gullë? Ta shi, babajmi ishe paraplegjik. Në zorë mbas... Gjithë, mundi. Po qam me nga gullë, të një, se ajo pjesë... Ajo është diçka që janë punë të Zotit, nuk e ne jetë, nuk thejmë do të mrava. Puna është e i pësoj të rënditin këtu, me gjithë këtu. Me e somë spitali ishte një gjendje kritike. Pasaj me këto lajmet, me këto informacionet, gjysë të reme, jo po bi spitali, jo po... Pa e marrë esh, po... Kriminele. Kush e kush bërde i lajmë, me marrë lajke me shumë, marrim qafë ropë, o burrat në marrim e ambulansë, me i bërat. Nga ka vdek rrugës. Se jo thamë për bi spitali. Po? Kriminele? Kriminele. Ande edhe shi? Këte doktorët te nuk në hedhin atë firme që ka vdek arsyen e vdekjes. Po fletë kjo për qare pare, më qare pare. Po fletë kjo më të... Këte së në hedhin arsyen e vdekjes e thot na këte iku në gjendje e të rendë, por nuk në vdik këtu. Ande erdhën e parë në tot të ambulansës ta, këtë tha, ka marru. Po iknit durës. Ta shi këtu ka marrë një letër në këtu që iku në gjendje e të rendë. Unë du me ma kartelin vdekis edhe arsyrën e sakë. Unë varrimin ja ka bërë babaj, se unë nuk ma mori mene me mbajt mërg me bo atopsinë të gjitha. Ta shi rrugat ti dhe që veç me gjvarros me në të pusin. E zgjidhin bashkë të moskime, e zgjidhin bashkë me atë të mjekësisë moskime. Keni mërë akë tjetër të i pyrit e qërë. Siguria, siguria, dumë sigurinë e palatëve, por të futëm i mërëna, të dumë për të jemë. Kësjatjen së të jepë, do të i kësjatjen. Kemi shumë besim kë ju, edhe kaqë. Po më jam prish 4 hire këtu, nuk po me dojë për hire. Motra, vlajë, gjithë këtu i këshim i hire. Të ta? Sa më në gjatë, si a fatë po hëse, fatë përsi. Sa më 3 mjatë?
O çun, po çka do bëjmë përpara mulla? A jeni ashtu ë? Po e di sa janë? E di sa janë? A e di sa janë? 10.000. 10.000. E kupton? 10.000. E di sa janë 10.000? Janë më shumë se ushtria shqiptare. Për çfarë po flisni tani? Tani flisni kot tani. Mirë vla, kje në imera tjetër? Strahimi. Ashtur nga bota një që ta mërë veqë, po bje dhe në të Shqiprin dhe trasë. Shkoj shumë dhe mëve se kje në mjaki i storë, në shumë, janë shumë dhe dhe që të nda bëjnë të pyti që të mëmë sënë ka një roje. Sushi palatit të një roje. Sot mund të mëmë. Radion ka 5 policës. Ori jeni në vetë, apo si jeni vetë? Ori në objekte. Sushi palatit të një roje. Sushi palatit Jemi të qartë për kryesorët se do tjera të nuk të... Nuk ka policis 24 orë këtë nërëm, 5 policis. Po ti aty mos ma thuaj mua çka ke thënë aty. Ai do dhe ushtrin, se si më ftoi policia. Ai vend dhe dorë dhe dorë ta. Maj menin, mbyll menin. Po mos ma që ta maj menin unë mos ma shtyni ju kaq shumë. Ma leni ti kështu. Keni në imera, kjo është faza tani. Të mbaroj inspektimi dhe nëse pallati është në rregull nga struktura, fillojmë riparimin. Dakor, kjo tuam këta. Nein. Nein. Ein bisschen, but... Which is the estimation of the damage now, the need for Albanian people? Still, we're still working, but there is, by no doubt, a dozen of thousands of houses and residential buildings that, as we speak, are not possible to be used. Of course, among them, there is a fair amount that can be repaired, but we need to make assessment on each and every one, which means that we have thousands and thousands of families with no roof, to not speak about schools, cultural monuments, hospitals. Do you want to send a message to Greek people and to Greek government for the help? No, I just want to say that it will never be enough and it will never be possible to find the right words to explain how grateful I am and how amazing your boys have been coming here. I mean the rescue teams, the engineers now, but the rescue teams were amazing, fantastic. They came here first time in their life. They didn't speak the language, they didn't know anyone, no connection with this country, and they have put their life in the line to save other people. I've seen myself in operation with the Greek rescue team and I was stunned, you know. The guys really, really, really risked their life. And they saved a boy after I don't know how many hours. So I can't really find the right words to express what I really feel deep in my heart about how amazing has been your Prime Minister, my friend Kyriakos. I'm proud to be his friend. How impressive has been your Minister of Foreign Affairs. He flew here, changed completely his plans, flew here, came, saw the people, offered help, said everything we need. And so be proud of these boys, and I hope we'll have more politicians like them that can put their life in risk to make other people's life better. Thank you a lot. Po e dimë po e dimë tani këta po shiko gjithë kjo histori është historia e media shikohet tani çfarë thot tjetri marrin babain nga krevat panik
në dhe duke ju rezistuar mjekëve që thonë mos lëvizni, se dëgjojnë televizor që po shëmbet Spitali Durrësit, që Spitali Durrësit është fare okay, një çarje si të tjera çarje muri, dhe ju vdes babai rrugës. A e kupton diçka çfarë bën ta kanë kriminal, më janë kriminal. Nuk ka fjalë tjetër për ta. Në këto kushte, në këtë moment, kur është një popull si familje, një familje e të rënditur, një popull i të rënditur, në vënd që të mendojnë dy herë kur flasin, në vënd që t'i lënë për mbasi të kaloj kjo fazë, ato debatet e tyre të shpipura, ato krismat e tyre të neveritshme, jo po, non-stop në për ekrane, non-stop në për portale, non-stop në për kanale, non-stop. Kriminel. Ja, kjo është historia. Bonsoir. Vous avez On a travaillé toute la journée sur le quartier avec les collègues de l'autorité municipale et les collègues ingénieurs. Alban. Jo, vetëm bëj pak përkthimin me që na shohin të tjerët. Prit mërë zotni të marrë punë me këto ja banxhit që kanë ardhur me animu. E dihet ka shku mërzika nol, po e ka shku nol, po unë jam i çik më nol, çu i do ta ndajmë bashk. Ti maj aty ku e ke mërzin, sa të vi unë edhe e kapim bashk, se unë jam nol. Mos kimra. Për këtë çik po. Po thoshte që kemi punuar gjithë ditën sot bashkë me të tjerët. Kontinuo. Kemi L'objectif pour nous c'était de visiter un maximum de bâtiments. Il peut dire en anglais. Ok. L'objectif pour nous est d'assister à lot of bâtiments et take two criteria of decision, habitable or unhabitable, and the degrees of damage. Objectif pour nous est de checker sa më shumë godina dhe të ndajmë në banushme dhe pa banushme. Banushme pa banushme. Dhe në qoftë se ka rrezik, dhe në qoftë se ka rrezik shmëri për konstruksion. No, la chose que je voulais que vous m'aidez, c'est de expliquer aux gens, mais si je l'explique, si eux ils l'expliquent, les gens sans doute, mais si quelqu'un comme vous qui vient d'un grand pays avec une grande expérience l'explique, ça peut être plus convaincante, d'expliquer qu'il ne faut pas, juste regarder la surface et penser que tout va bien. C'est fini. Ouais. Dans les deux cas, où tout va bien, où tout est fini. Parce qu'il faut qu'il comprenne que si la structure n'est pas endommagée, alors ça, on peut travailler sur le bâtiment. Oui. Voilà, c'est ça que je voudrais un peu que vous expliquiez, comment les choses comment vous traitez ces choses-là? Ok. In our assessment, we look for the structural damage or not structural damage. If there is structural damage, it's difficult to back to home now. Pra në analizën tonë, ne shohim ka dëm strukturor, s'ka dëm strukturor. Nëse është dëm strukturor, është e vështirë. It's difficult, even impossible. Është vështirë me rregullu. Është vështirë dhe kategorizojmë në T5 është. Që do thotë duhet të shkuden tokë, po. S4 ka dëmtime strukturë. Ja ta vazhdoj. And maybe there is wall structure like that and wall damage like that and no many damage on the structure. And with works, it's possible to. So you think that this, for example, is possible to be repaired because there is no structural damage, right? On the first assessment, we don't see the big damage in the structure, but we have to assess at the basement. Do të thënë, në analizën e parë, ky pallat që shikohet tu dhe që mund të duket që është i marrë fund, është komplet i riparueshëm. Tani, analiza e dytë bëhet tek themelet, apo jo? Po. Jam i qartë. Edhe pastaj del raporti. Apre la deuxième analyse, vous dites oui ou non? Ne hymë të zdo po drumë, shikojmë kolonat,
janë dëmtuar ose janë dëmtuar. Nëse ka plasërit e kolonash, pastaj i kategorizojmë ndryshe, domethënë nëse po të gjithë kolonat të thjetë të këtyre këto pallate ishin para. Teknikisht nëse nuk kanë ndodhur në katet e para, në bodrum zakonisht nuk ka sepse akselerimi i tokës nuk ndodh. Okej, po të gjitha do të bëj. Duhet bërë patjetër. Trebi më ofën foton son. Hajde Gron, hajde. Hajde çuna. Hajde tota, gjithë. Hajde foto këtu para njerëzve. Voilà. Hajde, na bëni një foto ti me i. Pasën mod des ingénieurs et des analystes de structure, mais si on a une équipe de psychologues pour les gens. Vraiment, c'est. Ils disent, quand si, on dit, quand ils vous écoutent, c'est différent. Voilà, merci beaucoup. Merci. Mettez ingénieur ici. Jo, nuk jeni, për që jeni për ato, një, kazi. Ku e jeni? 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 Gjergji, do shkëm të e... Urime, ju shkëm të e kërë ministrë. Aliot? I kef një dhe? Një pra, po është rëtë shmejë? Mire, para të falenderu parën që. Ta falenderit Zotit që. Jo, po jo, mëse arruat se arruat shpejt njeri u. Që zbritëm, se të merin asenate, u bësi që të arruat në njerën. Kusë palati ju? Gria. Një madhë. Nga kapi 7 që ishim ne, se i di kapi 9, di pishanë. Se bja zvesi se kemi zbritur. Se kam parë akoma, do vinë të shohin, ne? Jo, se kam parë. O, Goni, e patë të? Jo. Se kemi parë akoma të marë. E kemi në dëbë në përgjë, për që të përgjë. Për të kemi gjendë e përgjë që në kohë të kemi. Një dhe gjësh, me një dhe historikisht. Pa kam në pak të rëndë. Po, jo, në së të rëndë. Moratuan se ka... Unë si jam ekspertë dhe nuk flasë për ekspertët. Po di të them që nga qëka më pa dhe nga qëka më dëgju, do janë i bindu që do dëgjoni që këtë palat nuk ka probleme strukturore. Se po të kishte probleme strukturore, do kishte shfaqe. Dhe koj që mos u meni në pjasaritje dhe mureve. Pjasaritje dhe mureve janë si puna si në të qalë kura. Palati nuk e manë mure dhe manë strukturë. Si që nga mban trupin tonë, nuk nga ma lukurën, ne kemi lukurën, kemi flokët, kemi gjitha sipër, po fasadet, më dhëmë, po nga mban struktura. Kështu që atë duhet me pa. Gjitha ato që janë aty, janë fjesht qarje, kasaritje të muraturës. Si që janë të sande i ka akoma më tepër. Po është muratura, edhe sikur qajt muri farë. Muret, normalisht. Në rastet që janë qarë ashtu, nuk janë bërë ashtu si duhet. Por ndodh nga tërmetë dhe mëdha, një aboni bjen palatë në tokë, lërë qofë. Dhe rëndësi ka struktura, pasaj mi ditë strukturës një ju, ti mund t'kesh edhe gjamë, mund t'kesh edhe karton gjesë, nuk ka rëndësi. Pa nuk është muri që e mban palatë, në është struktura. Që dhe struktura nuk ka dëmtima, i s'ka si problem. Po ku e shefti katastrofë, nga e shefti? Kam qenë shpion, të po të shkallë. Po qa shefti? Qa dush ti qopë? Do t'i bëjmë, në kam video, do t'a shofë shmija. Jo, qa shef, nga e shef? Ka nëra muret, nga mërë. Po nuk ka rëndësi mërzotri muret, a më kuptonë shkallë. Ka rëshkit shkallët. Nuk ka rëndësi mërzotri muret për përshkit prapë. Palatin e mba struktura, është muret janë lëkura jonë, janë lëkura. Ne bindemi, o, zote kërë ministrë, për të bëhet një ekspertizë speciale e kolonët. Në ekspertizë speciale është 20 metra më klarkë të atje, do vi këtu. Mera dhe ishën këtu. Po jepër se kam pa akoma tëtë.
Ishtë një grupë për parë koncert. Po mi pra? Me biznesë këtu, që do ka biznesë? Qa do të në? Qa ka ndo të? Këna shka prurë të alishtë. Se struktura është? Po më muri. Se struktura, struktura është këtu. Po më dashur. Si ndalën, më ndalën? Ndalën, nga pritë. Se pas ke... Ndalën? Jo, pritë një sekundë. Jo, jo, kjo që më falë, jo të tregoj një pjesë tjetër, një pjesë tjetër. Kjo që më zorë. Nga një sekundë vetë, një pjesë tjetër. Po t'i gjonë, i di fa një këllatë. Ja, urdha. Mbaj, mbaj që më mbaj, pra, mbaj. Ja, kjo këtu, të dëshëve në tregu. Kjo është muri që më ka rangë krevatë qitje. Po, ka më tëtë krevatë, kam qenë gjumë në nusën në qëmë. Qarë për qarë, shofë, shiftu, kjo është muri. Po, a di e di e. Prit, shiftu, një sekundë, se ke ishte një raqë shumë, po, ja, shumë do me thënë, se prit, e kishen fillim duke. Këto janë muret, gjitha, këto, nuk, këto janë muret, këto janë të rezikshme në momentin kur ndodhë se lërë qodë të bie në trup, por këto... Sekondin a ka shkëtu për në trup. Shikoj, a ke parasysh ku ndërtohet pallati? Vetëm. Jo, mfal. A ke parasysh ku ndërtohet skelet bam bam bam? Ai është ajo e mban pallatin. Pastaj muret mbushin hapësirat. Me atë zotin këtë shpëtuar. 1 minutë. Muret. Nëse ishte një mur tamam që e ke fiks. Po nuk duhem fare urdhën. Jo, prit. Një sekond. Këto janë shkallët. Prit, një sekond, më lër një sekond të se e kishte fiks aty që tregon. Ku ishte ai muri më së shumti? Muri që nxorën fillim. Ja, kështu. Qia, eksakt. Që këtu ke viza që ke këtu, dhe kjo viza këtu është kolona. E di, po. Rreziku do ishte sikur këtu të kishte pas, sikur kolona të ketë një goditje. Kjo e gjitha është ai boshlliku që kur bëhet skeleti, pastaj filloi muri. Tani çka ka bë ky figura që ka bë këtë? Figura ka bë atë që figura murin, si ka vuj brez betoni atë. Përveç kësaj figura këtu, përveç kësaj nuk ka bër burin në të njëjtin, si quhet, në të njëjtin trashësi të kolonës. Domethënë ka se i bëj, nuk e di domun çfarë tipa janë, por tash në momentin që mbaron kjo figura do vi këtu, edhe i bëj gjitha nga e para, si mbas asaj që do javim ne. Domun që do javim inxhinierët dhe do i rri inxhinierët mbi kokë ose do shkojmë në burg figura, nëse nuk e u bën juve siç ishte, edhe jo siç ishte, por ta bëj më mirë se ç'ishte këtë pjesën e murit. Për fat mirë, pjesën strukturës këta gjithë e kanë bë në rregull, sepse kanë pas frikë aty. Kë struktura kanë pas frikë. Kë muri kanë thonë hajde më punë më shumë. Po ja bëjmë më të hollë, po heqim, po ju marrim lekët dhe po ja bëjmë çik më të hollë. Kupton? Ja kjo është historia e këtyre. Se ekziston me vlerë, ne jamin Pelivandë. Dorë të vi, ata do paguajnë 1 për 1 do paguajnë ata ose do i paguajmë ne, pa do të shkojmë në bursë. Një nga dy. Po çfarë? Na ndihmoni ju. Po çfarë? Të shëm gjodë. Komplet. Ha? Ati parë dhe ditë janë shëm komplet. Do të shikosh. Të shëm, të janë shëm muret. Shemur, po do i rregullojmë pra fotohet shumë sikur. Urdhë. Shtëpi shtator më ka ik, e shtëpia tjetër tani. Ku të ka ik shtëpia? Ja. Ja zgjosh. Zgjosh. Kush ai ai u shëm ai apo jo? Jo, ta shikojmë. Nëse nuk, nëse pallati nuk bëhet, do të thonë se ka, nëse ka pallate dhe un kam nga informacioni që kam marr janë disa. Po, ka pallate. Që kanë strukturën të dëmtuar, apo do shëmë? Ka. Dhe gjithë një për një, kush ka shtëpi aty, do t'i bëjmë shtëpinë. Ndër. Ndër, po këtë do banojmë këto koqe, do i... Kjo është shumë rëndësishme, në fashë më nëjë. Këto ndimët duhet konsistojnë në ngritit kampeve me kontajner, me rullota, se njëzit duke në kufli në atër. Për zove. Kjo është problem për zove. Jo ndima vetëm roba. Roba jerë si kemi dhënë njëri unë, robat i kanë sjellë tjerë që i kanë sjellë. Ushqime ato i kanë sjellë. Vullnetarisht ushqime kemi dhënë dhe ne kanë sjellë dhe tjerë. Ndurësi 1600 hotel. Çfarë terreni ku është ndaj? Ore zotri, kemi dhënë hotel për të fletë në hotel, çat kontejner. I kemi thënë në hotel. Dhe ndërkohë që janë hotel, ne do bëjmë kontrata për t'i futë nëpër apartamentet e qira. Çat kontejner do fuzim këto kontejner. Kontejner do paguajmë ne. Do ne do marrim apartamentet me qira, do paguajmë ne qiran. Edhe ju do rrini atje derisa të bësh shtëpia tjetër. Siç kontejner, për kontejner do të ketë 1.90 m² dur për kontejner. Çfarë është dursi pas sigurt? Çfarë është dursi? Çfarë dursi pas sigurt? Po bashki po mund të kemi regjistruar, kemi regjistruar, po çojmë hotel ku kena më shtëpi fitë. A të intereson sot për nëse po kush është këtu? Ky pallat. Po. Ky pallat. Ah, tu për ato, jo më se ka, mos ki mëra kësë ato, nejle, mos ki mëra taksiratë të tonë ati, maj atë taksiratë të tuja se... Këtë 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 mori fund, bashkia, mori fund, mori fund,
bashkë po bëjmë. Jo, jo, po bëjmë. Për sa? Jo, nuk e di. Është mori fund shkurtim. Unë mos flisni gjithë për herë tani, e. Po shoqe. Mos flisni gjithë për herë, kam shpirt tani. Është kryeminist ai. Po le më varet kryeministrit, unë jam nga Durrës era. Po zemër nisë. Jam me origjinë nga Durrës para. Edhe nuk e disha ju dursatë deri boka i padurushëm, jo. Nuk duroni fare. Po duroni pak pra. Të du fort. Për ne po them. Po bra, keni qenë shumë durushëm. Jeni bot padurur. Jemi të durushëm. Në bëri halli. Ti mu më mërë të keqe njëre para punës edhe mos provokof tu. Mërë vesh apo jo? E mërë ojtë të tyrën tani? Unë jam e ty. O, zotri, palati është në regullë për të thëmë. Mërë vesh? Jo. Asho. Mos përmene emra, mos më silë ku televizorin. Televizorin shkoshive, unë nuk shohë televizor. E, për nga televizori i ke këtu mobil. Ju falim deri. Mos shivin televizor se ju fut djallin në barkë. Ha? Po, më mirë shif radion, po në gjohë. Po bimra shif televizor dhe pastaj larë qovë dhe pëson si a ideali që takova aty, që kishte babën në spitali Durrësit të vdek, pa në televizor që po bi spitali Durrësit, e mori babën me që spital tjetër i vdikë rrugës. Ja, ata janë kriminel, nuk janë gazetarë. Kuptove, shifini. Ata që nëzirin të palatë dhe thonë po bi këtë, po bi a i ku po bi. Janë kriminel. Dojti shifini, s'ka problem. Po, për mu shif radio më mija. Në shkupti marrë këtë palatë. Jo, jo, këtë ota që të ti, këtë marrë ai. Jo, më shpirë, së thashë marrë. Pra ta mora gabin do. E kisha në kuptimin, e kisha kuptimin kur të mbaroj, kur të mbaroj ekspertit. Këtë palatë jo, këtë malë. Se ti du shkonë në golem, këtë drejtë, na ke ofu shpi në golem. Unë fëmijët i kam të dy njështë. O vlaj tani për qartë tani, për diskutojmë këtë muhabet tani. Përse më golemi nga Durrësi sa është më vlaj të shimë, a botë golemi zë ku me qenë golemi në Itali. Po ja po ku e ke golemi? Po mi më ja ku, po të bëjë se të më unë që të bëjtë është. Kësi të da gje afer punës edhe shpinë? Ti është i pytje, mas i u inspektu, do ketë në jam fatë më orë, do filluaj, se të bëjë, se pëse. Marroj inspektimin, unë jam dhe gjatë, ku të më qipëm? Ku të futëm unë? Këtu më keni, prapë, më s'kime rajë. Do për më njësë, pojtë me administratorin e palatit tonë që të morën vesh për këtë ti. Po jam e i diskutu më gjonat, keni një mërë atjeve. Oj, ta qiko, oj, qiko, të lutë, oj, lajmë, a i me në rrë gjonat, ta marë, qiko, më falë, ta presim një e të marëroj inspektimi i plotë tu që të marim atë që të thotë, ta thonë ata francezët, jo, ta themë unë, ta thotë, ekipi shqiptar, se shqiptarin e do me lafe, po me vepra se beson. Që i ta thonë ata. E morëm në atë që këtë strukturash, kjo është e pare, e morëm që strukturash e sigur, po. Masa saj, do thiret kjo daja që ka bëkte, e do i thue daj, ta është ti jo kështu, po kështu, do t'i bësh gjitha këto si që i dumne. E, sa ko do t'i marja jo ati, unë s'di ta thëmë. Ku ka ik daja? Në qose daja ka ik, do ta shpallim kërkim dhe prapë do e marrim ne përsipër më vëllai, okay. Unë tani s'do të kërkoj njëri ty të rregullosh mure. Pyetja po çfarë bëjmë, kemi sa për të jemi. Kush nuk do ketë durim, do të mund të shkoj ta rregulloj vetë, po unë mendoj që s'do të më hyj më aventurave, them unë. Pallati për rrethin ku trullu gjithë përveç të ti pallatit të ty të shi. Në ka zonë dhe frikë me që s'po vjen asnjë më pat. Edhe ti ke frikë? S'po vjen asnjë më pat për trullin tjetër. Kë po ai atje? Gjabi. Edhe atë do më kontrolloj, çfarë kontrollosh? Ai përmena është bërë nami zi vetëm me pa vetë. Çka ka përmena? Ka ra televizori. Gjithë kanë ra, gjithë mrena. Ka ra televizor. Po çka ka ra? Ka ra gjithë muret, gjithë gjonat edhe poshtë. Po tani ka lëviz pallatin ka tjetër. Ambicion shpjegimi. Vetë 10 cm ka tjetër. Po do vin ta shohin, pra do vin ta shohin, edhe do thonë, në qoftë se s'ka problem strukture, do ta rregullojmë. Në qoftë se ka problem strukture, do ta shemim, do bëjmë shtëpi të reja. Po frika jon qendron që s'po vim me kontrollu. Frika zotni nuk është këshilltari mirë, mos i gjo frikën. Nuk po kontrollojnë, po kontrollojnë. Frikën mos e gjo. Po kontrollojnë, ajo është. Frikën mos e gjo. Frika është këshilltari më i keq i njeriu. Mos e gjo frikën. Ki frikë vetëm, mos shkelësh vjet e bardha, mos shkelësh ligjit. Kemi besim. Kontrollojnë pallatet, ajo është gjithçka. Kemi besim ke ju kontrollojnë. Po tash ti për 3 ditë për 3 ditë ke drejtën ta të thjesht ta kontrollojmë atë. Ore vëlla, po kemi sjell një dynja me Kombet e bashkuar e kemi si edhe tu për të më të punë, një qaska këtu. Êshtë vë, durës një zime qenë. Francesët tonë që... A, strategi për biznesin shqiptarë, mirë. Hajde, mirë bashkë. Francesët tonë që vetëm të rëtimin në mërë atë. Ku? Që ty pasanat këtu. E ty? Pasanat, po. Anar? Po, pasanat. Dhe kanë të? Po, dhe kanë të. Hajde tu, hajde.
Ka vetëm dëmtinë në muratur, struktura është shumë solide. Zotë kryeministër. Po çka ke atë? Ta them ato dhe më kur. Zotë kryeministër. Pallatin e kem rregull valla nga ana për skelenin. Tash ja, si mos do të ishte do vëllë se tha frëngjesh. Tash ne më valla do i mor. Do higi tash do shoh. Ato kontrollojnë gjithë pallatin. Po pa diskutim me ty. Pa i pata fatër. Hajde, hajde. A do kontrollojnë gjitha pallatet që janë? Jo, do kontrollojnë. Jo. Disa. Kjo kontrollohet ai, jo. Jo, nuk do kontrollojnë. E pastaj ne jemi në punë. Ato që kemi qef dhe kontrollojmë, ato që kemi në not nuk do të kontrollojnë. Ai me ngjyra do kontrollojnë. Edhe ti me kemi shumë në not, do ta lëm pallatin pa kontroll. Se s'ka fasë sa herë me kontrollojnë. A do kontrollojnë gjitha pallatet? Ni, po ama që kontrollojnë gjitha, bën me radhë, kesh fidi. Sa? A po ti ke i qumë, pa e nuk e kupton që dojnë me rrati, ke bo një, ke bo një, po të boshe 2, 3, 4, dhe kuptosh e një. Të si përme 3 brije? Trenjak. Kërëministë. Misë dorë i pëllatë. Starë pëllatë. Kërë që ka du sakë të mamë? I urt, i butë, i arsyshëm. Përveç problematikë për si ka, që u kontrolinë, që u po pra rregull, po s'ma thot mua më mytën me pyetje tu. Po si shkoj ku na tha njëri neve, për ne nuk na tha njëri erdhën dhe instruktuar. Ah, ndër asu tha, okay. Në rregull. Sepse ato në rregull, në rregull. Jepi, jepi. Me librat me gjërat që i kemi në shtëpi. Çfarë do bësh me librat që i kemi në shtëpi? Kalamajve. Motor. Oha. Ti do të them po. Ti ke emrin pallati. Po shpiti, o agron. Tasi me radhë. Ti ke emrin pallati. Në momentin që struktura është solide. Kur mund të hynë këta në përshpia, jo për të vinjë këtu, për të marrë gjonat? Ato do hyet vetëm kur të bëhet një plan, se si do hyet, si do bëhet një gjonat. Po mirë, kur të bëhet një plan, për sa do këtë plan? Këtë planin në momentin që nëve të fillojnë që të... Okej, do me thënë, marrojnë këto kontrolët, pasë do bëhet plani, do jemet plani, si do hyet, si do dile, që mështë të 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 Ti do vdes. O tani po nuk jeton njeriu me idenë tash do vdesë s'po dal nga shtëpia. Mund mos dalësh nga shtëpia vdesin ju. Po sa fasi ju. Un kam besim ke ju. Ne do të merrem me tërmendje. Ne do të merrem. Po erdhi tjetri, është plani i Zotit, s'është plani jon. Nuk na ka tregu planin akoma. Kemi besim. I kam çuar email me këtë plan. Ti do të gatish gjinë me. Pa pse nëse ai janë katër persona janë avësisht të tjerë. Po. Ku mund dalë i deputetit? Ço deputet? Po patjetër, në gjithë vota që kemi. Aha, mund dalit deputet nga pallati. Po. Problemi është se ne kemi gjithë banorët që nuk as kanë ku hajm. As kanë ku marrin ditë. Por zoti unë habitem ju më. Ore, po unë se kuptoj, po ç'do të bëj ditë marr gjithë tek e tekun. Jo. Ore vllai dash, unë ne kemi vënë dispozicion hotel tani ç'do të bëjmë? Nuk do të dalim. Kemi kërkuar. Tash ç'do ne hotel jo, unë nuk do të shkojmë tek se do të rritë ke pallati tash. Po mirë, shi. Kemi kërkuar bash njësisë bashkiake, që na vetë sa çadra këtu se kemi një vend për të bukur. Çadra këtu poshtë pallatit. Jo, është kusha mbrapa, ka kush mbrapa, është larg pallatit. Është larg pallatit. Shumë larg pallatit. Çadra do të flas. Po çadra për të pasi pikë për të dhënë një ndihmë. Ore, s'është kjo histori më. Ore, unë ju them bash hoteli aty ju thoni çadra. Se kuptoj do këtë. Hoteli, hoteli çan. Hoteli, rigi kan thanë smush, ka njerëz që kanë shkollë e kanë zënë. Jo, jo, kemi. Ka. Unë lajmëroj. Atë vjen emri. Unë lajmëroj Mali Robit në thanë. Ne vënë shkojnë aty edhe nuk. Po ne duhem marr plaçka shtëpi se kemi gjithë jetën tonë aty. Apo jo. Jo, kemi harruar, kemi harruar, kanë harruar të lajmëroj ty. Jemi në rregull. Ja, thamë, ja, thamë, ja, është vërtet. Vetëm vetëm kjo punë, vetëm kjo punë. Ka njerëz që janë në nevojë, duan të marrin të paktën ushqime se s'kan ku. More kush i kush janë këta njerëz nevojë të marrin. Kush? Ja, ja to kush ke nevojë për ushqime. Hajde më mund të çojmë te. Hajde më çojmë te. Po nuk do të ishte më mirë ta shkëndojmë. Do të rrini bash. Unë po them edhe tjetër, o të vllai. Është shtabi atje. Marrin të gjitha emrat. Dhe marrin emrat. Këtë qëmë e lista, në kënë lista e qëmë lista. Po më regull pra, dhe përputhen listat me faktin, sepse ka dhe njerës për shemull që kanë ardhë në hotel dhe ne i mirë kuptojmë se s'ka problem,
për disa ditë do të më kuptojmë, por se do të çejmë në shtëpi, sepse janë shtëpia me qira, thotë. Unë jam i pastre. Tash këtu nuk është program strehimi, thotë, që pastre ka pas, do ketë, po nëse kemi këtë pastre, ne kemi këto që kanë probleme në shtëpi. Kështu që në hotel për një periudhë fillestare. Pastaj, çfarë i parohet kthehen në shtëpi, janë të tjerë që do të shëmë. Do të çojmë në apartamentin e qira. Që të rrinë në sa do duhet kohë për të dërtu. Ja, pa. Ja, kash. Bravo. Që të bëjmë shumë të. Unë do marrë qunin në Itali. Unë kam gjithë jetën time, gjithë jetën time. Po dore, po dore, qatër, për qatër, do rrinë në skimera. Po është pavarë, të shumë që shumë. Kam frikësë në vjetë, dhe në rrinë, për marrë një ndimë. Ti ke unë ke qunin? Që ndimë, po dore, hotel ka në patrulla policie. Po qatër, shumë në hotel ka doktor, ka infermier, ka psikolog, ka kuzhinier, ka kamarier. Ka lavatrice. I qitëm, dhe unë apitëm, se kupte. E digjote? Shisim shifë. E digjote? E digjote? E digjote? E digjote? Se mi kërkojnë mu shumë. Se mu mërë në telefon, pa e i ke mali robit. A, më falj. Problemi të fishin ta, që pasë të problemi që... Librat, gjëndë me gjithë... Librat? Do të majnë të shikanë. O, zotë. Po, hajde më t'japë unë librat. Qaj librit do më të dhe? Qaj librit? Qaj librit njeli pa le dzumë të ditë? Do t'a si e lukë. Kalemajnë më t'akord. Po t'kalemajnë më t'akord. Ha? Ne kime dhe kalemajnë avialin. Si do libra dhe ai, yes. Hajde, hajde, mimi, s'ka problem, hajde. Do t'ju hapi bibliotek, pastaj edhe do t'a lëni bosh. Ishte në prefektura tani, ha? Ishte. Okej, kush makina? Kemi para nga 20. Qështë o? Ta që janë që janë realisht në nevoj, ka të gjithë të meqë në hotel, nuk ka problem. Everyone. Asni... Po letë bëhet sa të doja, asni një kursim. Asni kursim, po s'du në më përlejë se shua, një që po jo më du në libra. Po pra? Po libra, thot kur të di marë, asë të. Jo, është larë gollem. Është larë gollem. Një me punu nga 25 km. është larë gollem. Po në botën tjetër është afër. Botën tjetër është afër, gollem është larë. U bo Golemi si ku me ikë në Romë. Golemi është nga universiteti këtë treni. Ta. Shë larkë në Golemi. Kam bo me folë me vetëm, për të rezultuar në klasin me vetën e ditë. Këtë ditë, unë presë të dojë klasin me vetë, dhe përstaj më vejnë vizë në gjithë. Përshë shkoj kjo. A, dhe shkile një ke përfektuar. Ok, hajde ke përfektuar.